Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, partneri juaj dhe antarët e tjerë të familjes duan të dinë planet tuaja për javët e fundit të vitit. Ka një arsye që ato po ju pyesin. Prandaj mos u përpiqni të zbuloni më shumë. Ju jeni gati të hapni rrugën për të dalë nga një situatë e vështirë dhe ka shumë njerëz që do t'ju japin mbështetjen e tyre. Temi, është e rëndësishme të mos merrni idenë gabuar në lidhje me një sugjerim ose ofertë që do ju jepet gjatë ditës. Kjo mund të lexohet në dy mënyra. Përkundër asaj që mund të mendoni, asgjë e fshehtë nuk po ndodh. Gjëja e fundit që dëshironi të bëni është ta ktheni një mbështetës në një rival. Binjakët, nuk do të jetë lehtë për të bërë që disa njerëz të besojnë atë që po thoni. Kjo është e bezdisshme kur jeni të sinqert në përgjigjet tuaja dhe specifik në lidhje me qëllimet tuaja. Ballafaqimi me një njerëz dyshues është lodhës, por përfundimisht ju do të kuptoni se mënyra e vetme për të qenë të lumtur është të kaloni ca kohë vetëm. Gaforrja. Shumë përpjekje janë bërë të domosdoshme për sigurinë e angazhimeve dhe planet po vihen në vend. Është thelbësore që ata që janë në krye të angazhohen me njerëzit dhe të shpjegojnë arsyet pas të menduarit të tyre. Ata nuk i kanë të gjitha përgjigjet, por po bëjnë çmos për të mbrojtur gjithçka të sigurt. Luani, ju mund të mos keni pasur asgjë në mendjen tuaj përveç se të kaloni kohën tuaj duke shpenzuar energji në punët e shtëpisë dhe detyrat e tjera rutinë. Nëse është kështu, do të ishte një ide e mirë të pranonit çdo ftesë që ju largon nga shtëpia. Një udhëtim në një vend që nuk e vizitoni shumë shpesh do t'ju mbush me kënaqësi. Virgjëresha, mënyra e vetme për të ecur përpara tani është të jesh në qendër të vëmendjes. Ju keni njohuri dhe aftësi për të arritur një qëllim të vlefshëm. Lërini të tjerë të shohin se si ju do të arrini atë që doni. Të jesh në qendër të vëmendjes nuk është vendi juaj i preferuar, por kjo gjë është e përkohshme. Peshorja, ka një frymë gëzimi në ajër e cila është ngjitse. E gjithë lumturia duket se po ju tërheq edhe ju, pasi ndiheni më mirë dhe më krijues. Ju jeni shumë i shoqëruar me një larmin njerëzish interesant. Përdorini këtë si një mundësi për të përhapur fjalën për një kauzë të rëndësishme. Akrepi, ju e shihni se sa e lehtë është të zgjidhni problemet. Idet tuaja po i japin fund problemeve të shkaktuara nga kufizimet e reja. Në momentin që hasni një çështje konfuze, përshtetuni në mendimet tuaja, pasi do të gjeni një mënyrë për të zgjidhur çështjen që kënaqet të gjitha palët. Shigjetari, zemrimi i papritur i një shoku ose një fqinji është një çështje që nuk e kishit konsideruar shumë serioze. Do t'ju habis, ju nuk e kishit kuptuar që ata kishin interes për këtë çështje. Diskutime do të nxehen pasi sapo dikush të ketë thënë pjesën e tij. Ju do të keni fjalët tuaja për të thënë. Britjapi, një afërm ju ka kërkuar disa këshilla dhe ju keni bërë më të mirën për t'i inkurajuar ata. Tani po mendoni nëse keni qenë shumë të ashpër dhe se duhet të ishit më mirë kuptues. Ofroni mbështetjen tuaj dhe ata do të lumturohen. Kujori, ndiheni shumë më mirë sisa keni qenë kohët e fundit. Shëndeti juaj po përmirësohet dhe ju jeni në gjendje të përqendroheni në çështje të komplikuara. Nëse ka pasur marrëdhënie të tensionuara, ju do të jeni i pari që do të shtrini dorën e paqes. Është e rëndësishme për ju që të zgjidhni mosmarrveshjet tuaja. Peshqit, diçka që duhet të bëni mund të mos jetë ajo që ju pëlqen, por si duket nuk do të shpëtoni nga ky angazhim. Ju mund të jeni ofruar të zëvendësoni një koleg që mungon ose të merrni përsipër një punë shtesë, por tani do të doni që të mos e kishit bërë. E vetmja gjë që ju qetëson është se disa para më shumë do t'ju duhen para krishtlindjeve.